Jam nënën 2000-ve, burim ka lënë që 12 vite, jeton në Zvicër. Asni herës më ka ardhë, as me më pa mu e as familjet. Jeta e një gruaje, pa mbështetjen e burrit. Përshëndetje, jam anonim ju lutem. Deshta me nda historinë time, jam një nën 37 vjeçare, jam e martuar 17 vjeç, 20 vjet martes. Jam nënën 2 fëmijëve, burim ka lënë që 12 vite, jeton në Zvicër. Asni herës më ka ardhë, as me më pa mu e as familjet. Unë jetoj me vjerri, fëmijet i kam 17 dhe 14 vjet. Burri është u bashkëtu me tjetrën, kinë se po donë me i bo letrat, po a i edhe këtu sa u kanë me mu, më kam maltretu shumë, edhe nuk e kam dje mungesën e ti asniherë. Fëmijet tu i rrit me familje, shpi si kret gratë, amo ta shmija e veç janë tues në përshkolla, e unë si qyqe gjithë ditën me dy pleqë, këta ka 85 vjetë i kanë me smundje. Po shqyrë paten shoferin e kam se vjeria shumë së murën, veç në për spitale po duhet mi qu. I këqyri se kur më kam pas nevoj me mbrojt dikush nga maltretimet e burit, këta më kanë përkra 6 mase, se kanë logarit që e kanë djalë. Edhe po buri pare me qonë, po kur për shpije nuk guxoj me dalë, pa e pyjt e të familjes veç një natë nuk guxoj me shumë me shku, se mos me ndëgju për pare s'na qonë. Ash kjo jetë. Fëmijët thojnë edhe në ajdit durim, banë se dulën pre krize, për qafimet e fëmijëve më japin forcë. Besoni se tash po i takmoj kur po i shoh të lumtur të tjerat, afër gruas e fëmijëve, që kam i thonë zotin e jetë ja ka dhënë se cilit. Familjen e kam po jo me kushtet mira, nuk u kam kërku kur me mdimu se e kam ditë se nuk kanë mundësi. Me këtë mesazh për jetën tëmë ju kisha lutë vajzave të reja, mos u martoni nëse nuk jeni me ndaj punë, se veç ato gra që i kanë rritë fëmijët vetë, ma dinë se jeta jam me shkru një roman me 1500 fjalë nuk ishë mbaruar.